Familje si janë? Gjithë jena mirë. Vetë mirë, koki? Mirë, mirë. A dhe lumë na që të kemë dhe që na ke ardhë. Faleminderit dhe lum na që ti e ka që Edhe i pas këtë mirë tonë, ku i gjetë kështu? Ha, ha. Ku i gjetë ka është mirë? I qaj, a i mirë i pigjoj këtë mirë. Po, Nera të rritë që ka ardhë, për vizit, Vish ty nuk të harroj që të dije. I jyti jam tej, edhe sa ti je gjallë, edhe unë sa të jam gjallë, mos ju kusur me kom cing, natë e një kum bo, tash në cekë e kom. Sa të jam gjallë, që aty ku, që aty ku duhet jam, unë e këti ne thash jam i jyti. 24 vjetë qyre, a për që ato, ky ka njuft, ky njufti. 24 vjetë, që ato se kanë njuft, se si janë kanë e që 24 vjetë. E për shtaj thash se kërkuj nuk i kom thonë jam i yti. Vish babës a jetë se se kom gjohë kur temin. Më ka leo 5 vjetë, kur se kom gjohë babën. Më kanë rritë këshia që ashtu. E tash, shokët e ti edhe krejt që kjo, që kjo granitur, krejt që to parti, nuk du mi kundërshu në kërkon. Po vepra e gjallë që është qështu. Dy kërkesa i kom bo me avokati, e mi kanë kthy. Si kanë pranu është mi këqyrë. Qysh më 75 euro kemi morë 124 vjetë? E bashkë kanë vra. 34, 35. 35. 35, po. Me bacën Adem, me Adem Demaçin. Po, a? Po për të njëjtin, se atë e kanë regjistru 36, po ai është 35. Se kanë shiku një i vjet, Po, një i vjet, 35. e, se një vjet ditë kishin shiku Basalil, kishe ken fëmijë shnet lig, foshnje me po, e, dhe më thonë, kanë shiku hera po shpëtën ajo, e kanë regjistru në 36, po është 35. Një mosh me Bacën Adem, Adem Demaçi. Unë po. Galatasaray, aty na. Galatasaray është ekipi i futbollit në Stamboll që e ka themelu djali i Sami Frashit. Sami Frashit. Djali i Sami Frashit. Ali Sami. Ali Sami. Ali Sami është djali i Sami Frashit. Djali i Sami Frashit e ka themelu klubin Galatasaray në Stamboll e Galatasaray po shkruan aty në fotografi në kapuç të mujë. Shumë më preku. Mu më knoq vizita, mu po qështu juve. Se nuk më knoq, krejt tash me qitë, me më qitë mu mret me mbo, në më madho Kosovën, krejt mu nuk më vyrë kur gjo. Vi që kjo vizitë. Kur e një familjen e dëshmorit, e një gjakin, e një Kosovën, e një lirin, e një kombëtarin, e një atdhetarin, edhe ata ta bojnë shtet. Së kon shtet hiç Kosova e bojnë shtet. Gjaki e baruti, me gjinë, që janë edhe gjallë sot, edhe ata që kanë shku.